Tuka. Bravo, Riva. Nema pa tre! Ko je to? Ko si tamo? Andrej li je trebno? Darko! Darko! Vajt! Ajde! Ne, ajde, Čisto.
Бекен на Вардар е готвено 0-3, губи од Брера на домашен терен. Работнички понатаму има негатива од 1-0 од Шкендија Рачиново. Без доаѓа до водство од 1-2 над Охрид. Шкендија води 0-4. И еве погодок на стартот. Овој втор дел Рамадани Алици проигрување тука кој што го направи. Топка за Арџен Гафури. Нафрлена топка во бара Шефити и постигнува погодок за 0-2. Шефити Гогулјанов тргнува сега напред. Влезе Најденовски и погодока. Стрелец на голот во финишот на преворот. Dobro trgna работа. Që nuk i bën portieri, detyrohen aty Zlatkevski, Kamarieri dhe mundësi e Shkëndijës, super pritje, jo, është gol. Ka shënuar Shkëndija me Liridon Latifin, vjen Meliqi, Kocef. Top për Krstevskin, godet dhe 2-0. Vane Krstevski, shënon të dytin, e kalshuar portën portieri, e pranon këtë top dhe tash. Oho, spektakl nga portieri. Ka zgjuar publikun. Kjo goditje të shohim, do përfundojnë orjet. Po. 3-0. Shënon Stefan Kocefit. Në zonë këto për Bambën. Godet, çfarë goli! E 44 minut. Super gol i pari për futbollistin. Tjeri 1-0 fiton në fund përballë Skopjes. Bureci Velesit është eliminuar në shtëpi nga Detonit. Një goditje fort dhe 5-0. Shënon